Përshëndetje nga kuzhina e Nerit, sot kam vendosur përgatit një drekë të shpejt, një drekë të shishme. Kur nuk keni ide çka me përgatit për ata shkorat e nxehta, ja vlen ta provoni. Krejt çka na nevojiten prej përbërësve janë 1 kg me patate i kemi qeru, 1 kg me kaçika për ndryshim misht pules, vaj ulliri, 100 g me ojk për ndryshim shlagzane, një lugë të gjellës me veget, një lugë të mesme me biber të kuq, 6 thelbi të hudhrës i kemi grikshtu të imta ose i bëni me atë shtypsën e hudrave. Bismillah, fillojna me përgatitjen. Furrën e kemi lëshu me nxehtë temperaturë 230 gradë. Tashti e marrim pra mishin e pulës, e kemi pastru mirë, qesim tek patatet, përzina krejt pra një ven. Marrim thelbit e hudhrës, marrim melmesat që i kom përmend, 100 g ojk, për ndryshe shlagzane, po. Vaj ulliri. I përzina s'bashku, pra gjitha. Mishin e pulës edhe melmesat, pashtu dhe patatet. I kemi përzit të gjithë përbërësit, tash të marrë pra tepsin edhe i rënditim mishin e pulës, patatet, kështu se qenë të mëdhoja veç i kemi qeru. Si kur me pa një tash ta përbërsin të psi, e qesim pra lagën për mi, e marrim tash letrën për pjekje, e lagum me uj, ja qesim pashtu për mi mbulojna pra patatet edhe mishin e pulës. E kemi lagur pra edhe letrën për pjekje, me uj mirë, ja qesim për mi, e fusim e njëherë të psin pra në furrën e nxehur. Drekë e shpejt përgatitja 5 minuta, një sallatë përgatitim edhe çka don më shumë veç bismillah krysja. Edhe të psin e kemi heq prej furrës, për 1 orë i kom lanë pra patatet edhe mishin e pulës, hajde bismillah, e hekum edhe letrën për pjekje, edhe mishi është po perfekt, patatet pashtu. Me piron pra i shikoni se patatet janë zbutur, mishi i pulës pashtu i but edhe i rresht me aromë shumë të këndshme, po ashtu bëhet shumë të shishëm. Ja vlen ta provoni, në anën tjetër një sallatë, çka na duhet ma tepër, veç me falendëru Allahin për gjithçka, edhe neve na beft mirë dreka. Juve, po ashtu nëse provoni, ja vlen ta provoni një drekë e shpejt, kur nuk keni ide çka me përgatit, për kohrat e nxehta, me plotësie që kam ju kënaq. Ju përshëndes përzemërsisht, ju falenderoj për çdo përqend recetat mia. Faleminderit për krahjen që ma bëni, komente të bukura deri në recetën e radhës nga kuzhina e Nerit, që them miru pafshim.